Zoti Qyra më mbroma, faleminderit për kohën tuaj. Është kohë e vështirë dhe ditë e vështirë, besoj e djeshme edhe e sotme për ju. Një pyetje naive, ndoshta mund ta kenë dhe shikuesit, si nisin këto zjarre dhe marrin për masa kaq të mëdha? Fakt, zjarret nisin, unë mendoj edhe besoj që zjarret nisin nga dora e njeriu, qofshin këto nga pakujdesia apo zjarret që lindshme për arsye të ndryshme, por kryesisht banorët i ndjesin zjarret dhe për ndjekjen e kulturave, mbetjet e kulturave miqësore apo fermierët për këtë qëllim apo edhe blegtorët për ndjekjen e kullotave. Edhe këto janë arsyet dhe shkaqet kryesore të zjarreve. Prastaj në lidhje me përmasat e zjarreve ka shumë faktorë të tjerë, të cilat lidhen me temperaturat e larta, me të cilat neve jemi tani, era e fortë që neve kemi patur gjatë ditës së sotme në Shëngjin, e cila u bë dhe i shkak kryesor për hapin e vatrës së zjarrit me një shpejtësi shumë madhe gjatë malit Shëngjinit dhe Shëngjinit së sotme. Ka një për llogaritje, çfarë gjurmë ishte kjo e sotme, pra në zonën e Shëngjinit, në zonën e Ranës Hedhun, çfarë përmasa është arriti në kulmin e saj, nëse mund të themi kështu, pra çfarë sipërfaqe ka arritur të përhapet dhe të djeg? Pak bashkia lesh prej disa ditësh është duke u përballur me një sër vatrash zjarri dhe nuk ishte vetëm vatra e zjarrit në mal Shëngjin dhe Rana Hedhur, është një territori i cili është prekur më së shumti nga zjarri gjatë 24 orëve të fundit, kjo edhe për shkak të sikundër e thash edhe më herët, për shkak të erës fort që ka qenë që nga mbrëmja e ditës djeshme dhe ka vazhduar edhe tani. Kjo ka favorizuar jashtëzakonisht shumë flakët dhe zjarrin që të marrë për masa të mëdha, por sigurisht Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile ka angazhuar të gjitha kapacitetet operacionale të strukturave të sistemit të mbrojtjes civile në nivel qendror, në nivel vendor, ka aktivizuar edhe mekanizmin evropian të mbrojtjes civile. Kemi dërguar një kërkesë mekanizmit evropian të mbrojtjes civile dhe na është përgjigjur shteti italian, i të cilët kanë dërguar edhe dy avion kanadier që kanë operuar mbi mal Shëngjin gjatë ditës së sotme dhe kanë qenë ndihmë vërtet shumë rëndësishme për bëhet flakëve të sarë. Gjithashtu është angazhuar shumë forca anatosur edhe me helikopteri Uber, si kanë operuar dhe që ditë sotme për të operacion dhe të kardërorë dhe punë dhe të përëndërë jashtë se kondishon dhe që qita strukturat e sistemi të mbrojtje civile, strukturat e mbrojtje me zjarën për shpirtimi, forcat e armatosur, policinë, shtetit, vullnetarët, urgjinsë njësorë, të cilët kanë qenë aty prezente 24 orë pa pushim, duke përballu në flakët, duke ardhur në ndihmë banorëve. Çfarë potencial rreziku ka zona ku ndodhen ju aktualisht? Pra keni një plan për orët e natës, si do të veprohet? Aktualisht kemi bërë rifreskimin e forcave, pasi forcat kanë punuar rreth 24 orë pa pushim gjatë gjithë mbrëmjes së djeshme dhe ditës së sotme. Kemi bërë rifreskim forcash, kemi vlerësuar situatën, pasi keni evidentuar edhe ato hotspotet të cilat janë të rëndësishme dhe që paraqesin shumë risk për zonën e banuar dhe për popullsinë. Aktualisht kemi përqendruar shumë forca mbi qytetin e Shëngjinit, mbi kodrat e qytetit Shëngjinit, për të bërë të mundur evitimin e dëmeve për banesa dhe për banorët. Banorët ose pushuesit që po qëndrojnë në zonë janë të sigurt për natën e sotme, për të shkuar edhe tek pyetja për nesër, çfarë apeli do të bëni? Por mbrëmja e kaluar ka qenë vërtet intensive dhe jemi detyruar për çështje sigurie, për arsye sigurie edhe evakuimin e pushuesve, disa pushuesve, jo të gjithë pushuesve të banorëve në zonën e mal Shëngjinit, në mënyrë që të kishim siguri, po dhe që të operonin forcat operacionale të sistemit mbrojtjes civile, të operonin lirshëm, në mënyrë që të kishin më shumë akses për në rrugët për shuarjen e zjarreve. Por edhe gjatë ditës sot më mendoj, gjatë natës sot më mendoj që të ketë intensitet për shkak edhe të përhapjes së flakëve, por janë marrë gjitha masat, kemi forca, kemi shtuar forca në teren, kemi shtuar mjetë në teren. Mendoj dhe besoj që nuk ka dhe nuk do të ketë rrezik për qytetarët e për banesat. Gjithashtu kërkoj mirëkuptimin e gjithë qytetarëve që mos përhapin panik, mos bëhet pengesë për përballimin e këtyre situatave të zjarrit, por të bashkëpunojnë me
kuat sistemin mbrojtjes civile në mënyrë që të vim ndihmë për të shuar plakën. E qartë, ndërkohë për edhe diçka në lidhje, le të themi në rang kombëtar, sepse java e fundit ka patur vatra të shumë të raportuara, të ndryshme të raportuara, jo vetëm në zonën e Shëngjinit, po edhe në rajone apo qytetet e tjera. Çfarë bilanci, nëse mund të quajmë kështu, kemi aktualisht, keni një pasqyrë? Për vatra aktive dhe ato që kërkojmë vëmendjen tuaj, si hotspot apo gjurmë problematike? Aktualisht, vëmendjen kryesore e kemi në Shëngjin dhe në Gjirokastër, janë dy vatra të cilat kanë risk të lartë për arsye sepse kanë zonat banuara, pasi sigurisht që është e rëndësishme edhe mbrojtja e mjedisit dhe pyjet janë shumë të rëndësishme, po kur bëhet fjalë për zonat banuara, atëherë këto vatra zjarri janë në risk të më lartë dhe mendoj që hotspotet kryesore janë Shëngjini dhe Gjirokastra. Sigurisht që ne gjatë gjithë kësaj periudhe jemi ndeshur, jemi hapur për vatra që zjarri, sikundër ju e dini, jemi përballur me një vatra zjarri në bashkinë Dropull, e cila kaloi finisht Elvin dhe u rikthye sërish në Dropull, një vatra zjarri zakonisht shumë e madhe, e cila gati përshkroi gati 7000 hektar, por gjithsesi ia dol. Mirë, duket se kemi një vështirësi në komunikim me zotin Leonard Qyra, i cili po na bën dhe një përshkrim të situatës në qytete apo rajonet tjera të vendit. Është Gjirokastra gjithashtu problematike, megjithatë pritshmëritë në lidhje edhe në raport me kushtet atmosferike apo motin, zotin Qyra, cilat janë për ditët apo javët në vazhdim? Po kalojmë ditë shumë të nxehta, jemi në kulmin e verës, temperatura deri në 40 apo 41 grad të favorizuar, ndërkohë me vatra të vogla të zjarrit që së bashku me erën marrin për masa të mëdha. Si do të menaxhohet kjo periudhë? Pra, çfarë plani ka në këto raste? Tani në të rast është i përsaktuar pasi të gjitha institucionet e strukturat e pushtetit vendor kanë planet e tyre për përballimin e situatës së zjarreve dhe jo vetëm bashkitë, por edhe prefekturat e në nivel qendror kemi dokumentat e plani kombëtar të emergjencave civile dhe dokumentat e tjera strategjik të cilët janë parashikuar gjitha detyrimet e bashkive, prefekturave dhe gjitha institucioneve qendrore për përballimin e situatave emergjente. E qartë. Mirë, unë ju falenderoj për kohën tuaj, për të na sjellë një pasqyrë dhe për të na dhënë disa detaje në lidhje me atë se çfarë po ndodh. Për fat dhe lajmi mirë është që të paktën në momentet që flasim, situata në Shëngjin ka një përmirësim. Do të jetë e nevojshme edhe diçka të fundit, zoti Qyra, asistimi nga mekanizmi evropian i mbrojtjes civile, pra dim që sot kanë ardhur dy avion kanadër, të cilët kanë dhënë një ndihmë në qetësimin e situatës. Si aktivizohet, në fakt, edhe për kuriozitet kjo? Qëko, ne jemi vend pjesëmarrës në mekanizmit evropian për mbrojtje civile. Qëka do të thotë, ne kemi të drejtë kërkojnë ndihmë, por edhe t'japim ndihmë. Ne kemi dhënë ndihmë gjatë zjarreve në Greqi dhe nëpërmjet mekanizmit evropian për mbrojtje civile. Ajo funksionon, mekanizmi evropian për mbrojtje civile është një organizatë ku gjitha shtetet bashkojnë kapacitetet e fuqitë tyre për të përballuar situatat emergjente. Neve dërgojmë një kërkesë për ndihmë në Bruxelles, në qendrën e koordinimit përgjigjes emergjente në Bruxelles, e cila këtë kërkesë për ndihmë e shpërndan në të gjitha vendet anëtare dhe vendet anëtare pastaj ofrojnë ndihmën e tyre dhe sigurisht ne kemi pranuar ndihmën e Italisë me dy avion kanadër pasi përshtatet edhe më shumë edhe ishte më afër me ne dhe mund të na vitë ndihmë më shpejt. Dhe kërkesa dhe asistenca e ofruar jepen kohë reale, besoj apo jo, sepse situatat mund të jenë emergjente. Jo. A jepet në kohë reale, gjithë shka funksionon me e-mail, nga qendra kombëtare operacionale e emergjencave civile, pra në qendrën kombëtare të mbrojtjes civile dërgohet një e-mail në Bruxelles, shpërndahet ky e-mail në gjithë vendet anëtare, kthehet përgjigje me një hershme dhe aktivizohet me një herë oferta e vendeve cilët ofrojnë ndihmë. E qartë, mirë, që besojmë që nuk do të kemi më nevojë në ditët në vazhdim, apo jo? Fani dhe njërë lutën së nuk e qëva. Të shpresojmë që nuk do të kemi më nevoj për asistencë nga mekanizmi evropian, po thoja këtë, pra duke marë parasysh edhe që jemi në një përmirësim të situatës në momentet që flasim. Dhe edhe gjatë ditës nesërme ne do të aktivizojë mekanizmi evropian, për të sigurë dhe kemi në ndim të avionët kanadër, sigurisht edhe helikopterin Kukar, forcave të armatosa dhe besojmë që gjatë do të mbyllin të vatër zjarri me suksese. Faleminderit për kohën tuaj, kisha zotin Leonard Qyra.